Komuna e Ferizet ka filluar rregullimin e sheshit të qytetit me qëllim të krijimit të hapësirave të gjelbra. Kemi paraport ndryshimin e, e hapsirave rëthuose, gjelbruse në pjesën e shishët, gjithashtu edhe në kodër të kësaj është bërë edhe komplet ndryshimi, ndryshimi publik në hapsirën e shishët. Kanë qenë projekte shumë të nevojshme, më po besoj që me përfundimin e këtyre projekte, qëndra qytetit, gjithse shisha dhe mjashore dhe dëshmore të kombit, do të marë një pomje tjetër. Gjithashtu në kodër të këti projektit, janë para pare edhe në e drojve të ri, edhe për me pjesë tjera të hapsirës publikë. Opozitarët thanë se investimet për të njëjtën një qështje janë të dëmshme për bugjetin. Por investimi pikrisht në atë vend ku qdo vit prehëndruj në bjellën të tjerë na duket i gabuar. Do të kishte qenë shumirë që njëherë e për gjithmonë të kishte përfundu puna në atë shesh, dhe të mos ketë investimit që të vetë. Do të kishtë e qenë shumë a mirë që të investohi në vendet tjera, në oazat të tjera të gjelbra, nëse muj me i gjetë dikundë, sepse pranvera me një lule nuk vjenë, duhen shumë lule. Projekti për riregullimin e sheshit e ferizet, pritë të ferizet të pritet të përfundoj brenda 15 ditëve.